Redi, i pritshëm ky rezultat ka qenë ngushtë? Bazuar mbi sondazhet, jo. Pritej që zoti Biden të kishte një diferencë më të madhe, por edhe një herë, megjithëse u tha që sondazhet kësaj radhe janë më të kalibruara, janë më të përmirësuara se sa në 2016-ën, përse ju pa që çështja e sondazheve nuk është një referencë që mund të merret seriozisht pak për dytën e herë në këtë zgjedhje. Po ka kjo një shpjegim, pra ka diçka që nuk shkon me shkencën e sondazheve apo unë mendoj e kam hasur vetë. Shprehen lirshëm. Jo, unë besoj që ka të bëjë me sondazhet, me specialistët në metodologjia, me korrigjon, ndoshta as metodologjia, por kam përshtypjen që në impakti i jashtëzakonshëm i botës networkut, rrjeteve sociale, i formave të sofistikuara që përdit gjithmonë futen mes nesh, bën pjesë e jona. Kam përshtypjen që ndikojnë e bëjnë shumë variabël karakterin e personit, nuk e bëjnë stabil, jo vetëm për çështjet e vendimeve politike, po për çështjet e vendimeve të ndryshme në jetë. Në përgjithësi njerëzit sot janë, po të themi, të më të destabilizuar për shkak të ikshmërisë së informacionit të pafund që gjatë ditës njeriu konsumon. Dhe ndoshta kjo është një teori, nuk mund ta provoj, por ndoshta kjo mund të jetë një ndër arsyet që ndoshta njerëzit nuk janë stabil në mendimet e tyre. Ajo pjesë e njerëzve, fashë e njerëzve që është e luhatshme, se pjesa tjetër dihet që është e stabilizuar. Dhe ndoshta kjo është një ndër arsyet se unë nuk besoj që metodologjia është e gabuar në kuptimin matematikor dhe statistikor. Besoj që subjekti, pra njeriu në këtë rast është ai që bën luhatin. Unë nuk pritet, mendoja që do ishte diferenca më e madhe. Por unë mendoj që këto nuk ishin thjesht zgjedhje, këto ishin një referendum, me një impakt jo vetëm amerikan, një impakt global në përgjithësi, dhe një referendum për vetë amerikanët se çka koncepti kanë ata për Amerikën dhe si ata do mendojnë të ardhmen e Amerikës. Dhe ky ishte shumë e rëndësishme, ishin palë zgjedhje të zakonshme, nuk ishin zgjedhje e rutinës radhës. Edhe nga mosdalje rezultatet po bëhen të pazakonta. Po pikërisht edhe atë. Pra më thënë zgjedhje të veçanta në një kohë të veçantë.